Unë kur del ky djali në televizor, unë e nali televizorin. Vallaj nuk kom qef me po, e po që më vjen ti këtu, këtu me këto, nuk e kom ditë, po nejse, po ka që ky avokati, kam respekt, ky më burri fort, a? Valla që ke ke e fort e noli tha televizor. Vallaj e nali televizorin, nuk kom qef me po. Po nuk i pse erdhe, pse erdhe këtu? Po erdha më thirri Ja, e Sadria. unë e se kom kum- thirrë, vallai. Vallaj, Po ti ti erdhe nga të Po, tjerë. se kum ditë që është ky këtu, se nuk Valga, isha për ardhë. Zotin. Vallaj. E noli Po, televizor. po ka ky në mes, ky avokat është shumë i dishëm, shumë i ndershëm, ky burr, e, po besoj që Po tha e noli televizor. Më kujtu pas atim të ngrej kabllën. Gra, çka mendoni për këto? Sa është kamera e fshirë? Ja, bre, s'ka çfarë të mendoj, s'kam se mendoj njerëz që kanë dy tre vetë për mur, le të nalë rrymën traf atje. Po. Mirë, por mendoj për viktimat, unë mendoj për familjet e tyre, ka njerëz që kërkojnë drejtësi që 25 vjet, ka njerëz që ju kanë marrë pronat, ju kanë marrë djemt më të mirë. A ka ma zor se me çu djalin në punë me të ardhë vra pe pluma, pe pluma kuj, pe pluma këto anë prënë të shikot. Ajo është e tmerrshme. Okej, plaki, le të bëj çka dojë, ka mendimet e tina. Mirë, po unë jam gjithmonë në anën e viktimave dhe ato që i thanë, nëse në tjetër formë i tha kolegu, i tha mirë me një kulturë të lartë juridike, mirë, po ato që për ligja, s'di. Unë mas pari, nëse çështje tjera për që ka vendosur për emër të Po ja, lipit, çështje tij janë private, ka po ka çështje drejtë kushdo. private, mirë, po. Nëse nuk kam koment, bënë nuk kam koment. Po ka dhe... Në tjetërën unë ka emër Albin, e ju se keni bo, pra ta. Në rregull, në rregull, në rregull. Ja, s'ka, ka, ka, ki ti në rast që ka emër Albin e kusha? Unë s'di. Albina ka plot emra, po që e Ta ka menduar. thuja që kanë bua, ka përmendur Albinis, di e din. I vetmi kryeministër në rajon, në botë që ka përmendur. Po se tha Gozi pak më herët, dave i kanë mbaru përmendure. Po të jetë. Jo, Ai e bre. ka me këshyrë. kur mara, Ja, që dy që i vjetë e gjysë. Përmendure, Jo. përmendure për Zotit, tha për pak më zallë herët. ja Për kanë zgjodhe maruar. e ka përmendur. Ja se pas na po. Ja po, valla. Po e përmeni Gozi më herët, a e përmen ajo? Piran, po, ka Piran. Je për të tjerë. Piran. Ah, ah, ah. Për zallë ja kanë maruar. Po, e ka para dere njëri. E ka maru përmenduren që i ka gju policin me tulla në krye. Po janë do polic invalid nga Albin Po Kurti. që e ka maru përmenduren. Po, po. As një polic nuk është as i gërrithur për Albin Kurtit kor. Unë vetë Ja, me kur e ka gjujt. Albini Korsa ka gërrithur A mirë, veç a mirë e gjujke. As një Albini as gërrithur Ai se ka kor. shefi i operativës Bekim Ahmeti e ka tullën këtu në kry prej Sveçlës. Tatu e ka. Tash e ka ministër Sveçlën. Ande populli ka votuar, populli ka ditë kur kanë me votuar po, dhe veç nëse E, çka mendoni Gazi me dolmi tek kur kanë me vizitën e 5, 6, 7 marsit qeveria e Republikës Kosovës, ke dhe ministri Sveçla, te Rifat Jashari, Rifati e thani do fjalë këtë gjithë rona, basa Rifat. Tha po të ngujna pingan. Zje ke po qatë farë fjalimin Po tim. ja s'ka bërë rëndësi, ato janë pa protokoll që folin, ato nuk flos, nuk folën betim, nuk. I tha unë edhe kur kum ngu orë gjithmonë ma mirë më ka ra. Çka ka dish me thonë sipas Po teje? po, ja, është me pyet ata, se ka herë njerëz në perioda flasin dhe edhe me disa kode që është shumë vështirë me ja u marrë vesh. Bile unë për Po vete. dhe me metaforë ke? Po unë nuk as nuk flas as për pastaj jam shumë direkt. Mirë, po të paktën ata po shkojnë dhe po i pranon familja shojnë. I kemi disa tjerë që si pranon hiç nuk asnjëherë. Edhe ju ka thonë se mos mbajde. Edhe në asnjë rrethon si pranon. Edhe i ka arsye të veta pse Se si çka nëse edhe këty me mas 2 vjet ju thotë mos më hajde? Nëse ju thot, ti po flet për një rrethon të ashpër të pasigurt. Po pa sigurt, po nashta e thotë edhe ty, e ku po deti? Po, nashta ju thot, mirë, po nashta as ju thot. Po. Mirë, po nëse ju thot, kena me fol, mos ama mos ju thot, jo, jo, po. Të basa tema ka mu taku na me ish president Hashim Thaçi në herë gjatë luftës. A i taku me to? Po, Ku në cilat vend? jemi taku në Dragobel. Dragobel. Se Gozi po thotë se ku heq në luftë. Mirë, ai Si luftë ka Lukas. qenë, ai luftë ka qenë, por vjen Jo, s'ka bre, qenë asnjëherë. në luftë, ka udhëheq Vijat luftën. front asnjëherë nuk ka qenë, mos janë gjithë. A i takun, a i takun luftë ja ku me ne ka veç. Luftë më në luftë, po shtëpia e Hashim Thaçit ka qenë qerdhe e fillimit celulave të para të UÇK-s. Te Haxhi Thaçi janë të bu armët, janë armatos njerëzit. Shka folin njerëzit, këta është një kategori e këtyne, nuk e di qysh, qysh pi dorojnë familja tyne me këto fjalore. Si burr ma të mirë, me nejt me atë burr, plak i urtë, plak i nërshëm. A keni Për fjalën Basen për Haxhi Vëlla. Hashimin që shkoi kjo për kol kjo para se më kujtoj këta i ka vrarë terroristët shqiptar. A keni fjalën për Hashimin që u përçap ke me kush ka qenë president më herët, me kryeministër më herët, jo Vučići pa i tjetri. Pa e ki, e ki edhe rastin e kryeministrit Kurti kur tha se kon kriminal për. Oliver Ivanovic. Po Oliver Ivanoviqin. Po, E shkruajti 30 rreshta për Oliver Ivanovic, 4 rreshta për Pasin Haxhi. A është ashtu? A i kemi Për të rastet, edhe me shkru. a i kemi rastet kur Mitrovica Veriu të ka sikur me shku në Kraleo, prej kuj prej dosave të tyre. Pse s'është sot? Pse është një kryeministër krejt tjetër, që nuk shet pallavra, një po merr veprime konkrete. A ku e ki dinarën sot, ku e ki targa sot, ku e ki çetnik sot? Në Si ki kohën e asjo? Hashim Thaçit, policia jonë ka qenë në veri. Tash është KFOR-i amerikan. Do të E, thotë, shpresoj na se ka këtë kthy ka. pas në 20 vjetëshin e fundit. Ha? Po, Basadim, çka mendoni një merë ju si, si ish ushtar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, kur i dëgjoni domthon për krerjen e ju këto deklarata, për shembull, promotori i vrasjeve politike, Po domthon janë Jo, të rezervuar bre, sot këto për shkak janë- ngjarjes që ka. Këto Janë të janë, rezervuar këto se- janë, se- se- këto janë se- krimet njerëzit që i flasin, ne nuk e di që është panë kanë karakter, turp me fol, sene që nuk i din. Po, e tash, edhe 3-4 muaj vjen Hashimi, qysh tani në vetën këta burra këtu që i flasin. Gazi po 2056. Cilli, kush on Gazi? Jo, bre vëlla, që. A keni nip njerë për emrin e pjesëtarit të UDB-së Branislav Nikoliqin? Po, Ta jam na nuk i di unë kush janë. I din shefi yt, që Jo, ka jo, pas s'kam, këshilltar. jo, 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 jo. Ai njeri është arrestuar 2008 Jo, për shkak jo. se ka rekrutuar njerëz me me thonë se UÇK ka marrë organet. Tjetri ka marrë Hashim Thaçi ka bërë këshilltar. Këshilltar, pas presionit media e shoqërisë civile e ka shkarkuar. Branislav Nikoliq. Hin qyre. Pjesëtar e UDB-s, e UDB-s këshilltar. Çaj. Gjef, çka mendoni për këto që po thotë Gazi? A ki Hin informacione? klikë Branislav Nikoliq kush është? Po, Këshilltari jo, Hashim Thaçi. unë Branislav Nikoliqin e në ka qenë anëtar i bordit të postës, 3 vjet. Po, në kohën e Edhe kujt ka qenë? është vllavi A ka qenë- kryetarit i kryetarit të shtëpisë. Mi, a ka qenë Ka kohën qenë e Albina këshilltar apo i kohën e Hashimit? presidentit dhe A, I, i cilë president ka qenë? e Hashim Thaçit. Mirë, po nuk nuk është që ai nuk ka punu për interesat serbe. Ja. Se nuk e di anën tjetër. Jo, jo, jo. E para, e para, e dyta, ë, Hashim Thaçi nuk e ka bë asnjë dam kur asnjëherë. Edhe gjatë luftës, edhe pas luftës dhe sovranitetin e ka shtri në vitin 2011 kur i ka çu Në pikat 1 dhe 3 dhe 31 ka Jo, çu janë çdo dogana. Që, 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 O zotri, Jo. çaja ka qenë sovranitet. Ku ka ra policia me Zëmbira? Sot që i Jo, përmene bre. targa ti, që veç të po të veti, targa që i përmene, unë po të them ty që krejt ato kere po regjistruar në Nish, edhe do më thonë aty prap jam në veri, me, po në Nish, Nish janë të regjistruar. Do më thonë nuk janë kthy targat në Kosovës dhe sovraniteti i në veri nuk ekziston. Sovranitet është kur e ki gjyqtarin dhe prokurorin Janë. serb në sistemin tonë të drejtësisë, nuk e ki, policin nuk e ki. Prandaj me shku me hangër sandwich te he herb sa çu quhet ajo. Dhe ëmbëlsira te misini dhe me shku më llapuqit në në Qira Ujman. mizin ke vurë. Edhe më llapuqit në Ujman nuk është sovranitet. E me i kap me i çu diasporën, me i thonë hajde.